Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allah na falenderojm vetëm për këtë ndihmë dhe falë kërkojmë. Ndërsa ne jemi prapë sonte në takimin e radhës me një lutje të re, pasi që në takimin e kaluar kemi përmbyll lutjen që e kemi trajtuar në takimet e kaluara. Kemi thënë të ndëruar, vëllezër dhe motra, se lutjet që po i trajtojmë janë specifike nga shumë aspekte. Mjafton që janë lutjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është lutë njeriu më i dashur me Allah xhallahu ala me këtë lutje. Dhe gjithashtu njeriu më i dishur për Zotin te bareku ve teala. Pastaj mjafton gjithashtu se këto lutje kanë përmbledhur në veten e tyre sherrët, dëmet, rreziqet, të cilat do të thotë na pengojnë jetën e kësaj bote. Na e vështirëson udhëtimin ndaj Allahut te bareku teala. Na e bën jetën të rënd. Madje edhe ndoshta njeriu nëse nuk i njeh këto rreziqe, ka mundësi edhe të kalon në mosbesim, të kalon në faza të rrezikshme të raporteve me Allahun te bareku teala. Dhe specifika tjera që do të thotë i veçojnë këto lutje. Andaj e kërkuar nga të gjithë ne është që t'i kushtojmë vëmendje këto lutjeve, ose duke i mësuar, po s'paku duke i lexuar dhe lutur Allahun xhallahu ala me tonë, nga se këto nuk janë thirrje të ligjëratë dhe kuptime, po janë edhe udhëzime si me lutë Allahun xhallahu ala. Sonte do të fillojmë një lutje të re ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërku mbrojtën e Allah xhallahu ala nga disa probleme jetësore të cilat e rëndon jetën, e vështirëson jetën. Dhe në këtë ditë përmend 8, sikur se transmeton Enes ibn Malik radiallahu ta'ala anhu, i cili thotë se i kam shërbyer pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht, kudo që shkonte ai isha me të. Dhe kam bajtur mend se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh e bënte këtë lutje. Von shpesh Enes ibn Malik i ka shërbyer pejgamberit 10 vite. 10 vite do thotë tër kohën në Medinë sa ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pej kur ka ardhur në fillim e derisa ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Enes ibn Malik ka qenë në shërbim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj transmetimet e Enes janë shumë interesante, sikur si janë interesante transmetimet e Aishës radhiyallahu anha. Se bëjmë fjallë të transmitime edhe për jetën shumë ma private, për një jetë shumë ma dveçantë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo ta asaj që është publike që gjithë kam pasë nësi me edit. Andaj këpë thabi njërë Enes ibn Malik kam bajtur mend se një nga lutit e shpeshta që i bënd të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është dhe i këllutja ku pejgamberit në thënë të Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal-kesel wal-jubni wal-bukhl o dhila i dejni o gëllëbet i rrijal. O Allahim, më mbroj nga brenga dhe mërzia. Pastaj, më mbroj nga paaftësia dhe përtasia. Më mbroj nga kopratësia dhe më mbroj nga kopratësia dhe mos guximi, mungesa e guximit, në më koni e frikacak. Dhe më mbroj nga dhila i dejni o gëllëbet i rrijal. Më mbroj nga pesha e rënd e borqit, mos të më rënën borqit, dhe më poshtja pa drejt nga anë e njerëzve. Këtu e në tëtë kërkjesa të pejgamberit sallallatëm të përmledhë në këtë hadith, e që ne me lene Allah të barë, këtë të mundohen me i tajtu dhe me i komentu, dhe të qëfar kuptimi kanë dhe si duhet na me e kuptu këtë lutje të pejgamberit sallallatëm. Mirë për sonte të rëzër nuk do të hy në detajet e kësoj lutje, nga se kam dëshirë që sonde të flasë në lidhe me atë që ka përmbledhë në bëjnë e kjo lutje. Në të kuptimet e përgjithme të kjo lutje e dhe udhëzimet e kjo lutje. Para se të kalim pasaj në shtjellimin e detajzuar të këtyre lutjeve. Nga se mos të harrojmë se edhe lutje pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë vahi, janë shpallje. Prandaj edhe
do të janë të thella në kuptime, janë të gjëra në shpjegime dhe nuk duhet me i kalu bashkë tek ashtu. Veçanërisht kur bëhet fjalë për një lutje sikurse kjo që jemi sonë të takim me të. Prandaj sonë të do të flasim për disa kuptime të rëndësishme që na i qetën pa lutja si lutje, do të tërësia e lutjes, jo detajet e lutjes. E para të ndërëzër që para se me hyjë spaku në këto pika, ta thëmë edhe një gjemë rëndësi në këtë hyrje. Në gjithë lutje gati që kemi marë diri me tani edhe kjo dhe tjera të me radhë, kemi përmen kuptime hyrëse në lutje dhe kuptime përmbyllëse të lutjes dhe pastaj kuptime të detajzurët të lutjes. Këtë metode kemi ndjekë diri me tani. Dhe nga njëre për shembul janë përmendur disa kuptime të caktuara që ndoshta nuk janë informate re për neve. E kemi dëgjuar më herët. Mirë po, sikur se kam cikë vazhdimisht. Kjo nuk do të thëtë se është përsëritje. Kjo nuk do të thëtë se është e njëjtë. Nga se ne si musliman të drullëzët dhe zërë, është e vërtetë si jemi në krizë të informimit të drejtë për fenë. Kemi mungesë të informatëve. Kjo është krizë. Por unë konzoj se është një krizë me modë se kjo është krizë e bindjes që den nga e që e di. Dhe, na kena krizë se nuk dim. Po kena krizë se dhe e që e dim nuk përna ushen me bindje. Dhe, shumë informata janë në nivellën e dijes, informatës, por jo në nivellën e bindjes. E bindja dhe dija dalojnë me zvete. Dituria është faza e parë, por bindja është faza e avancuar e dijes. Dhe pasaj bindja në adim se ka nivele, nivele. Ma dje për këtë, për bindjen, për disa nivellet e bindjes, kam pasme dhe pejgambert Allah të barek o tala. Si kurse edhe, është lutja Ibrahimit atëm dhe kërkesa, që Allah gjallë me i tërgu se si i rinjallë të vdekurit. E Allah kër i tha, a nuk përbeson e Ibrahim, qëfar tha Ibrahim? Sa? Bena, gjithësësi përbesoj. Dhe me di këtë që ka, s'kam problem të dija të besimi. Po ku kam problemin? Walakin li jatë me inë kalbi. Mi për qëtë me qëtësua zemra. Dhe në dhe sa kuptime ka të kjo përgjë Ibrahimit të lisatër. A dhe një sa ka tërmetën dunja që na e dridhin njohjen, në elkundin raportin më allan të bare këtala. Nuk është let me majt të qetë raportin më allan gjellu. Elkundet a i shpesh herë. Nuk po them rënohet, nuk po them se këputet. Jo, elhamna është i lidhur. E po elkundet. Apo? E me qenë gjithmon i qetë me vendimin e Allah gjellu ala, edhe shëriatik, edhe kosmologjik, edhe caktimin e kadas dhe kaderit, edhe caktimin e shëriatit, me kun i qetë me raport më allan gjellu ala, nuk është punë e letë. Nuk është punë e lehtë, nga se dunjaja i ka lëkundë të veta, i ka dridhët të veta. Prandaj investimi të ndërruazër në qetësimin e shpirtit është projekt i vazhdueshëm jone. Është projekt i vazhdueshëm jone. Gjithmonë. Prandaj në informatë që ne kemi për fen, më shumë tenton shejtani me zbe bindjen se me zhbë informatën. A e kupton? Do më shumë punon shejtani që mos me përfitu nga e dija në kuptim të bindjes, sëse me te harruat informatë, të te ke fundi se informata, dija, nuk është nivel të bindit që të leviz prezence e saj, shpeshe mund nukon me dëmshme se mësë prezence e saj. Për këtë arsye edhe, ato pika ndihem që po, do t'i përmeni, më shumë i kontribuin kësaj të dytës se të parës. Do të më shumë i kontribuin bindjes dhe ujitjes e kësaj bindje me fjallët e pejgamberit Alehi Sratu Oselan, sësa qënë është i kontribuin diçka që ne për ndihem për herën dhe para. E pas kësaj hyrje, e para që do të fillojmë të sonte, në që ka në jepë kjo hadith, kjo mbrojtje, kjo strehimore profetike që pejgamberi s.a.s.m. shpesh her e do të lutej dhe i drejtoj Allah Gjellar me këtë lutje, e para është të ndërvë është se shiko kjo lutje ka përmbledh në vetë nësaj problemet kryesore që preket çdo njeri në kësaj bote. Dhe në renditje të mrekullueshme sikur se kena me përmend. Kur e zën këtë lutje, ti praktikisht bindesh në atë që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se më është dhënë fjala përmbledhëse. Më është dhënë fjala, çka do të thonë fjala përmbledhëse? Unë me pak them atë çka shumë ka kuptim. E çka i bjen kjo në raport me neve?
ju shumë thuni me pak kuptim. A dhe nëse doni shumë kuptim me pak fjalë, merrni për meje. Nëse doni shumë muhabet e pak kuptim, merrni për juve. Dhe cila për na duhet neve? Shumë muhabet e shumë fjalë, apo për na duhet shumë kuptim dhe shumë praktik? Cila për na duhet neve? A nuk e dyta. Do thot njerëzit zakonisht që nuk janë, njerëzit e zot nuk janë të udhëhequr nga udhëzimet e fesë, kanë shumë fjalë, kanë shumë shkum, nërte është njësa po një vogla pëtën, që nuk të mjaftën me la gjysë me trupit të napën. Ndërso të feja, fjallë të pikarësëm, ka shumë material për pasërti, e pak shkum ka atë jabëtën. Nga se shkumat e dhezër, ka të bëj me mëkatët, shkumat ka të bëj me të metat, shkumat ka të bëj me atë që nuk është reale. Sikur se ka thënë pejgamberi, sikur se ka thënë Allahu xhallahu ala. Amma az-zabdu fiyadhhabu jufan. Se për këtë shkumës aja tretët. Amma ma yanfa'u an-nas fiyamkutu fi al-ard. Aja që i bën dobi njerëve, çaja jet, nga sa shteron, pesha haron. Andaj çfarë ka met në historinë e mendimeve dhe fjalëve? Fjalët e pejgamberit sa. Tirat i ka tre tjera, ose kanë bëjt e kontestuara, ose dikur kanë qenë serioze, ta shenë bo objektalli e kështu më rrava ta. A e në të në dhezër, kër ne i lezëm të përmledhër o këtë fjallë, për gamë sëmë, bindemi na që vazhdimisht e kemi thënë, të investojmë vazhdimisht në projektin e quajtur Semina wa Atana, dëgjuam dhe unë nështruam, mësohu me ngu, në kënë e unë mësohu me dëgju, dhe kënë nëjë me qenë të disiplinuar në nështrim. Dhe gjithdo hadithi pejgamberit s.a.s. të në vëzër, dhe të thotë, realisht, në këtë mejdan në mposht, në qëfar kuptimi në mposht, po të regon që edhe lutja, hajde ti mledhi, për shambull, sherët kryesore që ta rëndunitën, nuk din kështu mi mledhë, thja pëtoj, nuk din të kështu mi përmledhë. Andaj, pse na duhet me bo eksperimente, pse na duhet mu lodh, apo, për më zbëru të qka që realisht e gatshme në ka ardhë, realisht në është prezentu në forën më të bukur, më të mirë mundshme. Kush flet më mirë se Allahu? Kush flet më drejt se Allahu? Kush flet më në mirë të përmbledhë se Allahu xhallahu ala? As kush. Andaj mos u ladhë, mos bredhë, mos bredhë në labirintin e dunjas të provoje të shikoje apo ndoshta bindu. Që nga fillimi? Nga se kështu e kursinit në tonë. Andaj në mjaftan, na mjafton aja që fa në tha pejgamberi sasër. Mjaftu është mëria e udhëzimeve shëriatike është me të vërtet një projekt që besimtari vazhdimisht ka në me punu në të aptër. Nuk po flasë kuptim deklarativ dhe teorik se spaku në këtë prag besoj gjithë e kemi kalu këtë pragune e deklarimit teorik me veqë muslimonin ndoshtë edhe me nivel ma të ullë të praktikës dhe dijes. A mjaftën feja, mjaftën kuptim mësime, mirë po, apo na mjaftën praktikisht, apo e thot këtë zemra me bindje, apo po e thot goja me dije veç. Dhe këtu është dalimi që, të dërëllëzër, dalimi cili e bënat gjeneratën e partë veçan nga të tjiret. Apo. Në qështja e nështrimit, qështja e dërzimin dhe Allah të pare kotale. Pra ndaj, shukaj për shambull, njeri si don i përmbledh gjitha. Njeri realisht të ndërlozër i ka tri dimenzione të rëndësishme që duhet në këto tri dimenzione me ditë me reagu si duhet. Dimenzioni material, fizik i trupit ti, dimenzioni shpirtënor dhe i brendshëm i ti, kusht dhe mendja ti, dhe dimenzioni jashtëm i kontakt me të tjerët. Këto tri dimenzioni janë ato që realisht njeriu duhet më kujdes për to. Dhe këto tri dimenzione din me pas probleme. Ky hadith këti ka përmbledh ato. Për shembull, dimenzioni material i trupit apo ka të bëjë me borxhin apo ose ka para borxh, ka të bëjë me mosguximin. Për shumë njëri mund të mu, sikur se këna me komentu, ka mundësi që të rëzikot edhe fizikisht frika atë për të pa mundësi të reagim nëra. Pasë i për shumë, kopratësia e kësë më rapët.
ose në rafshën e shpirtnor, brenga, mërzia, në rafshën e ashtëm, borqi, në poshtja njerëzve, e kështë më rafë. Gjitha ato që ka i duhen të i dimenzionëve i ka përnit kjo haditha. Andaj në mjaftone a që në kam su pejgamberi sallallahu alai sallam. E dyta të ndrëllëzër që mund të marim nga kjo hadith, është se kjo hadith ka përmbledh pengesat kryesore në jetin e njerëzit. Na imi udhëtarë, na ecim këtë dunja, ka pengesa, ka pengesa. Mirë, kur ka pengesa, njeri duhet me e shiku tash këto pengesa, në raport me fenë, qëfa raporti kanë? Qëto pengesa që i ka njëri njetë? Feja a ka ardhë me a vendos pengesat, apo ka ardhë feja me a hek pengesat? Kjo hadithi me kuptu se feja ka me nërgu pengesat. Nga se brenga është penges, mërzia është penges, apo kopratësia është penges, kështë do të rejtojt detalisht, këtu në të penges, janë probleme. Feja ka me nëshëru problemet. Andaj, a e trajtojm në fenë qështu? Për shambull, a e përdorim ne fenë tonë që e kemi, me gjitha detalët e saj, me gjitha njësit e saj, për largimin e pengesave, apo e kontrolojmë fenë tonë penges për zhvillimin dhe ecjen tonë. Cëna është kuptimi jonë ka shi fenë tonë? Ka ne për në bëhet feja penges, nuk po, kjo më rëndësi me kuptu, në më bëzë shumë. Nga njëra po kuptojmë se, nëse për momentin pak e largojmë fenë, e hjeku një penges. A ka mundësi ndo një herë, shmangja nga zbatimi i urit Allah Gjellera të konzruat largimi pengesës? Kur? Kjo hadith ka zonë që zbana për. Gazë kjo hadith të regonë se ka armi largu pengesat. Ndërso nëse na menojmë se me largimin e fest largujmë pengesat, ne kemi shtu pengesat. Ne kemi shtu probleme për. Nuk ka mundësin, gazë kjo garantë se Allah Gjellera është. Ma enzelna alejke lë Kur'an e li të shka. Ka marë fund kjo punë. Nuk ta kemi zbrit Kur'anin me të vendos pengesa, me të bo probleme. Në ta kemi zbrit Kur'an me të largu problemet. Mirë po, pse në kërë përshojmë që, jo po, që ko problemi? A dini pse? Përshka që na nuk e kuptojmë zidhin e problemet. Si kurse përshamu njëri u cili, ka problem shëndetësor. Ka problem shëndetësor. Dhe kjo problem shëndetësor ka një përtrajtim. Dhe mjeku ja përcakton terapinë e caktuar. Ai duke e trajtu vetë me këtë terapi, fillon këtë terapi me ndikun në gjumin e ti. Ja prish gjumin. Ka kështë terapi e prontrona që ka mundësime të aprish gjumin. Smuj ke pas, po pa gjumësi s'ke pas. Ta shtu do është mushnush, po shtë pa gjumësi e mushnush, ta shtë një problem ma shumë e kam. Ta shtë plus e se për shambull, ke pas oraks për buk ke hondrë. Ta është terapia edhe bukët e kanë të prej. Pa në ta është terapia po të ishtën problemet ato. Nëse se kuptën njëri ju realitet në zgjidhjes e problemet, efektet ansore që po ishka këtën normale terapia i konzërën i nënkuadrim të problemeve e lënë terapinë. Kur nuk shnosht ato? Këto probleme që ishka këtën terapia janë të zakonshme, të domozdoshme për zgjidhje. Nuk ka të njëshë zgjidhje. Që shto feja ato? Njëri ju hinë fejë, fillojmë ju shfaq problemet caktuara. Për shkakun kjo zbon haram, tash komplikim. Kjo nuk duhet. Mirë po, gjitha këto janë pjesë e terapisë, problemet zakonshme që nuk duhet me trajtu një nga një, por duhet me trajtu në kuadër të tërësisë së zgjidhjes së problemit, jo në kuadër të hapave të zgjidhjes së problemit. Por besoj që është e qartë. Prandaj në kuadër të kësaj për mi edukuar së sahabët pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëri më i dhimbshëm. Wallahi shpesh herë, do të duhet më ndonjë minutë. Nalë dhe menaj ka herë për gjithin që e ka e pegazu khabab i mëllarët meke. Së në kuptoj të aman halak, qysh të aman i ka thonë që shtu apën? Së të kuptojnë që i ka thonë, e kuptojnë si i ka thonë, po nuk të lidhët përgjigja me kone ka thonë përgjigjën. A e kuptojnë? Para në, khabab i mëllarët, radiallahu, ka ardhë i dërmuan nga tortura korejshve. Shenjat e plagëve në shpinë e ti. Paron, ja kanë djekë shpinën.
me shufra të nxeta, ja kanë kollë, ja kanë dik shpinë, ai çfarë ndonjë kjo? Vetë se ka besuar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Po vjen ky njeri tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po ankohet për kët. Nuk është ai pejgamberi dhëmshëm këtu apo? Nuk po gjejmë dhëmshmëri, po më ne çush na kuptoj. Atash nuk e kuptoi kët. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam devja është anku ka reaguar apo? Shkosh nga hadithe, ka ardhë, e ka mundësot dhe me kuptu gjuhet e ndryshme. Dhe qëfar tha pejgamberi, e kujtë është kjo deve? Tha në filonit, tha po ankuës si e duke e rëndu shumë, ma letë, rahmet me kafsh. Ta është devja, pejgamberi po reagon, po bën zgjidhje. Sahabiu po vjen, po i thot, kushtimisht po thamë, po i thot, e qka dashë ti, pako kjo apë, s'kuptuat kjo me dhimshmërin. E me qka kuptuat kjo? Me qita kuptuat u. Këto janë probleme të zakonshme në rrugën e zgjidhjes përfundimtare. A kuptove? Prandaj ka thonë pejgamberi son, ata para jush kanë pas halama problem. Domthonë njerëzit për me ushëru dhe me dal pas nga Allahu xhallahu kanë provu lloj-lloj idhcine. Kjo idhcime juve që përdorni nuk ka më analta, nuk ka bashmas idhthi. Nuk jeni duke shumë mat idhsin. E idhsh e kuptoj, po nuk është kjo më e hidhura. Ka pas hala, ina që ma t'hidhura. Subhanallah. Me të regu që, tash, a ina e impri. Kja pëtën ti? Ke tu kështut, e ke bu kështut, e ke bu kështut. Ke hi në proces rrimit, apëtën. Edhe në proces rrimit, apëtën, me tarë ketë amëll, sështë se ka falë Allah dënja një qështu, apëtën. Andaj, feja ka me lërgu pengesat. Po, gjdo u dhëzim fetar lërgon pengesat. Mirë po, pengesat të cilat pengojnë zidhjen. Jo pengesat e zakonshme të cilat janë në rrugën e zgjidhjes. Normal e kjo po. Që kështë e cika dhe gjdo fush e jetët, është që shtolla për. Gjdo fush e jetët shtolla për. Cilë njeri për shambull, unë e mora aspektin e shnetës, më tonë. Mene aspektin e për shambull e ekonomisë, biznesit. Aje që e ka fillu, aje që e ka fillu një biznesë, edhe diri sa ka mrit sukses atje, një rrugë që ka kaluar të ne. Ajë kur fillon me të kalzua, pëtën, për probleme që i ka pas, që shka pas, nuk të lidhen këto me sukses atje. Për shambu, mërë një njëri cili, ti nuk e nje, kushtimisht për thëmë, nuk e nje se është i sukses, ti nuk e dinam. Dhe leje sukses të ti, mështë lezë për ta, për gjë, lezë e për rrugën dhe sukses të ti. Jam i bindur se për gati për çdo personalitet apo. Suako sa njohim që kemi lexuar për personalitet caktuara, duke lexuar për rrugtimin e tij të suksesit, ti çtohet bindje se ky njeri ka dështuar. A po kupton dallimin? Problemet ka investuar dështim. Ktu tani u shku këtu, tani ka boksu, tani ka... në rrugtimin e tij të suksesit nuk është sukses mi sukses. Nuk është lehtësi mi lehtësi, është problem mi problem. E pastaj problem mi problem. Don, evitim mas evitimi, ka ardhjetës. Normale që shto apëto. Cilin njëri apëto në ka arrit dikun me lesim pas lesimi. Në i që kjo është, si kurse ka thonë Ibn Qayyim Rahimullah. Ibn Qayyim Rahimullah ka thonë të rëllatë, për regullave jetësore që janë dakorduar rrëth tyre, kajtë njërës të meqëm. Së thotë asë fetar, asë për fetar. Êshtë një regull jetësore që kajtë njërës të meqëm, që është të thënë. Cilin është e regull e Ibn Qayyim? Enë në la ju draku bin naim, se begatia dhe mirqenja nuk arrihen me mirqenje, me lehtësi, po me vështërsi, me pagu qmimi në rrungës. Ta është atë qmim se përsaktojmë ne. Allah e përsakton mi bazën e mundësis ton, rahmeti ti, këton tjera ketë. Mirë po, nuk është fja penges, kur. Mund të bëjmë penges ne me ignorancën ton, mund të bëjmë penges ne me marjen gjysmake të feston, e bëjmë problem, normal. Sikur se, për shkak të terapia më u kthy, ai ka thonë me pi 3 herë në ditë apo. Bëre me ditë mjekët zakonisht këmbgulin te antibiotiku, a mundi të kohë mëse vona 5 minuta, a pas më herët, se e kanë farrë rregull me pin kohë apo. Ti shkon edhe s'kon dikim. Pyetja po ç'do bën mjeku? I mëçi. Nuk është me të ndrur terapinë. Jo standron terapinë. Mas pore para se me të ndrur terapinë të çuçi ekipi hapën. Ai kanë 10 minuta. Apo ti thua vallaj 3 edhe kështu, po s'kisha va, ka një, po Allah.
Ka ndjenë një që, po kur s'ka thonë, ka një, unë katrit këmë thonë. Kërë ka duzimi fetor, Allah thot ka dujë rënditje, dojnë ka pesë rënditje, dojnë ka njerë një vjetë. Qështut jenë, apo? Dojnë qështut? Ti si përmbash asaj. Për shumë njëri cili dojnë me bo zgjidhje, caktu me namaz. A me veç gjumane falë. A dhe vëllë, po falë, apo të qysh? Ja, po falë, është po veç pesë ka thonë ditje, jo një njoftë. Do trejtimit me këtë rëpyrë që i gabumë. Andaj feja nuk ka me vetës pëngjesa, por feja ka orë me i lërgu pëngjesit. Të dhëzër, edhe një dimenzion, një kuptim i rëndësirëm që del nga kjo hadith. Aja është. E përmanën fillim se njeriu, dhe më thonë, është i angazhu në tri dimenzione, të rëndësirëme që duhet, në gjitha dimenzion me reagu si duhet, dhe më trupor, shpirtor, dhe më mërëndëshëm, dhe të raport me tjerë. Në anë tjetër, njeriu është krijesë shumë interesante. Ai vepron përmes tri forcave kryesore. Në qenje njeriu vepron përmes tri forcave kryesore. Dhe këto tri forca kryesore rrezikojnë për debalansim, çrregullim. E kur këto forca çrregullohen, njeriu dobësohet. S'ka mundësi me e lutë rolin që duhet, nuk ka mundësi me kona i që duhet, njëri. Qa të në këtëri forësa? Forësa e partë, në lozër, është forësa e mendjes. Mi ka e pa la gjellua kapacitet me ndorë njërit. E dyta është, forësa dhe kapacitet i mendjes. E dyta është forësa e epshit, që e shtymë për para njërit. Mas me kona epshi, des njëri, epshi me hongër, ose epshi i shtimit, ose me konë nuk shtuaj njerës, epshi ka kryu Allah Gjellar për forcë, që e shty njëri ndetë realizimit të qëllimit të caktuar dhe arrit e së dobisë këtë një. Dhe forca e tre që njëri unë, do thot e shtim për parë është forca, po e quaj e kështë forca e hidrimit dhe mbrojtjes. Mas me konë kjo forcë, njëri shkut. Parna përshamu njërit, njëri punën, edhe, ama nuk ka forcë më hidhë muaj, ja merë dikush parët, ja merë dikush ta, a i veç rrën, apëtën, s'ka forës në mbrojtjes, a ka mundësi me arritë qëllim dunja, s'ka mundësi, a ne i forës në reagimit dhe në mbrojtjes e ka kryu Allah të njëri, normal është marë, su kështë të kafshtë, përshamë ke po, sa të me kondë përshamë, kafshtë andështë e butë, ose e vogële, se sa të qoftë, i po, shkën në gutë se dikun, reagon pulle, reagon maca, reagojnë, në kjo forës normal e reagimit. Me po këto forësa nuk janë të balansuara, shatën që regullim apëtë. Qëka që regullon forës në mendjes? Brenga, mërzia. A ke po kënit pushtet nga brenga, s'ka forës në nuk që ka duhet. Kër ki brengë caktume, nuk punon që ishtë duhet forës e mendjes. Nga se e ka dopsu forës në mendjes, kush? Brenga caktume apëtë. Andaj që të punon mirë forës e mendjes, o zotë, brojmë nga brenga, që ma që regullon mendjen, dhe forës të mendjes, nga mërzia. Forës e epshit. Edhe e du nukon e balansume. Nga se kur është debalansume, bëndam. Debalansimi i forës e psharake mund tjetë edhe në kahin e veprimit, për mund tjetë edhe në kahin e mëz veprimit. A, më këpëtani, dy. Mund më që regullu edhe në kahin e veprimit, për shambull, vepran me epsh ma shumë se që duhet. Pra në feja, e ka kërkuar që epshi seksual me vepru, karshi, qiftit bashkëtor. Nëse vepru një jashtë aksaj, bëndam, do të me koni balansum. Ose për shambull, epshi i ushqimit. Ose epshi për shambull, që njëri me njëri ko epsh të egos e ti që me arritë sukses në dunjo. E ka pranu feja këtë, deri në nivel ku nuk bëti damshëm për tjerët, dhe nuk lufton me tjetë për këtë. Mi po njëri ka njëre këtë forë të përdoj ma shumë që duhet, e pasaj bët luft për pushtet. E damë shumë a kje punë. Përndaj, kur lutet pejgamberi sa sërëm që Allah me embrojt nga kopratësia, apo, kjo është balansimi forës e psharake në kahjën e mëzë zëprimit. Në ti dush me qenë dërdhënës, po epshin nga njëre, e të kur këtë forës të zëprimit, dirë në mëzë zëprim, bëhesh kopratës. Edhe të debalansohesh apo. Epshi të debalanson apo. Dhe forca e reagimit, forca e reagimit, mposhtja e njerëzve,
njerëzit në poshtin, këto është në poshtje pa drejt, pa drejtësisht. Për shembull, do ta komentojmë gjithsesh, po sa më kuptu. E ke pa për shembull kur ki drejt për diçka, në debat sa këtu, ki drejt. Dhe dikush nuk të në poshtë me argument, por të në poshtë me autoritet. Është bëja gjithim të mojë dhe këto, a vetë që për mundë nësha? A për kuptan? E nga që kjo në poshtje e shumë tjera, është lutë pejgamberi së sëmë. E në kështu në poshtë është, reagisht, realisht, në kësillojnë poshtje, dhe më honë, nuk gëvepërën forës e reagimit, që s'ki forës me reagu, dhe balansohesh ato. Prandaj, gjitha këto forësat të veprimit, që e mbrojnë njeriun dhe i garantojnë mirëqenje, forca e mendjes, forca e epshit, forca e reagimit, të gjitha këto kanë të balansojnë. Çka i debalanson këto? I debalansojnë çdo tet sherrë dhe dëm dhe probleme. Andaj na ka lut, na ka mësuar pejgamberi me u lut, por balans. Dhe kjo është një argument, sikur sa i mëhershëm që përmana, se feja ka me balansu. Prandaj të vëzër, çdo debalans në jetën tonë, sikur se të pengesat edhe këto, çdo debalans në jetën tonë, nuk është si pasoj e mësimit fetar, por është si pasoje keqkuptimit të mësimit fetar, ose të keqpërdorimit të mësimit fetar. Dhe balans. Prandaj edhe, grupi i parë që ka dalë kundër shokët pejgamberit sahabeve, devijan, grupi i havarijve, këta ka pasë dhe balans në cilën fush të forse e reagimit mas pare. Ka ndodhë një keqe, edhe s'kan pas domthon frej të mjaftueshëm të frenimit të reagimit. Kan tepru. Edhe kanë dalë deri në atmosferë që i kanë shpallur pa besimtar, sahabët e kanë luftuar kështu bëra. Po ka pas zot tjerë që janë frenuar për të ih nevojës apo e kanë shkaktuar probleme e kështu bëra. Dhe keq kuptimet dhe keq përdimet shkaktojnë debalans. Feja ka më na ekuilibru, më na balansu, më na vendos në peshorën e duhur të këtyre forcave, forcës e mendjes, forcës e epshit dhe forcës e reagimit dhe hidrimit. Gjithashtu të ndërullazër, aja që duhet të kuptojmë, këtu është edhe dobija e katërt e radhës e këtja dithi. Aja është kështo. Një në fillim e pomë, kush e transmitën këtë hadith? Aja është Enes ibn Malik, radiallahu ta'ala anhu. Aja që të bëmë përshtype të këtë transmitim është thot e kam shërbi pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, në thot kudo që ka shkuaj, dhe mbajnë men piti këtë lutë që ka thonë. Përgjësia e sahabeve, ka shimësime që e marën, ka të i kalu vetë vetë në ty në vëtë. Ka të i kalu vetë vetë në ty në vëtë. Ata jo që kanë qenë shumë të kujdetë shumë me ngu pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, që me mësu që ka me bo. Po kjo përgjësi është bartë edhe në transmitim në fesë një të përpekë si duhet. Përndaj të ndërvëzër, njëri unë këtë dunja, nuk ka mundësi me dalë jashta dy ndikimeve. Nuk ka mundësi me dalë jashta dy ndikimeve. Ndikimi i marjes dhe ndikimi i dhenjes. Ti merë edhe jepë. Në këto dy pole të ndikimit, po thëmë kështu, të marë dhe dalës, qështë gjendja jo të apëtëm? Kur të merë, a merë ku duhet? Kur të merë, a merë si duhet? Kur të merë, a merë sa duhet? A janë, si e këtu? Kur të jep, a jep kujna duhet? A jep si duhet? A jep sa duhet? Këto dyja janë shumë të reguluara dhe shumë bukur të prezentuara nga anë e ashabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për të ndërruzër, sa arë kanë du për shumë që dikush e kangu dikën, dhe këtë e kemi cikë disë arë. Mirë po, nështë o ku një lëdhë në dërsë, ose s'ka pas dhe me një farë në dërsë. Edhe ka marrë një format gjusmake, selektive. Dhe mbi te ka ndëtu një kuptim, dhe ja ka atribu, dhe ja ka vesh filonit. Kështu ka thonë filonit, pa thonë farët. Ose, për shambu, këna marrë diqka, mirë po, s'ka te i kalu marrëja jonë, dhe njen, as pragu në shpisë. A kjo është e kje që të. Sa njerës kanë përfituar për kësaj që ke marti, kush ka përfituar për të jepë? Në qëfar në forma për? Përëndaj, nështë ta këtë pikë, kishë me përmbedhë shumë bukë një pytje, e së da thotë kështu. Me qëfar ki mu majtë men të njerëzit? Me qëka ka me të bëhë njerëzit men? Me porosi, me mësime, me udhëzime,
Me probleme, me qka të majnë njerëzit men, jo? Dhe të në majnë njerëzit men me punë mira edhe me këshirët e duhra. Spaku familja jonë, rrethi jonë, me qka ma është mendi. Që ka Anis ibn Malik, radhiallahu ta'ala, thot, që shtu thot e ke pejgamberi s.a.s. Na shpesh e mundimin situata, me të vërtet, shumë të vëlletshme me kuptu dhe qka, se marëm atë informatë, se marëm atë dhije, nuk i shfryzëm njerës të duhur me marë që shduhet, por edhe jemi situata shumë të vëlletshme me përhapnit mirë, hezitojmë, jemi të rezervuar, nuk veprojmë, e kështu më radhë. Prandaj, mëse arra, këtë që e përmena, dhe më thonë, njerën këtë dunja, detyrimisht, të dhëtë është në fushën e ndikimit, dhe fushën e ndikimit i ka dy kahje, kahjen e marjes dhe kahjen e dhënjes. Kjo mund tjetë edhe pozitive, kjo mund tjetë edhe negative. Tinë këtë fushë të ndikimit, cëli ka qenë rullet, dhe cëla ka qenë, do tëtë, porosia, dhe cëla ka qenë, cëli ka qenë kontributit në dy kahjet, të marrës dhe të dhënjes. Kuptimi i radhës të rullet është gjithashtu i rëndësishëm, dhe kjo është një argument në mes në qindre argumenteve, që vazhdimisht Islami ka prezentuar për ta dëshmuar një të vërtetë të pamohshme. Aja është se Islami është për çdo kohë dhe për çdo vend. Na këtë e dim teorikisht, por ndoshta praktikisht me bindje nuk veprojmë kështu ato. Nga njerëza mund të mendojmë se një mësim Islamit për këtë kohë ka ndryshuar, rrethon ka ndryshuar kohë e kështu me radhë. A dini çka ka ndryshuar? Ka ndryshuar më shumë një të njerëzit ka ndryshuar mjetet më tepër. Mjetet kanë ndryshuar më tepër. Ka edhe ndryshime të fusha tjera, mirë, mas shumë një kanë shumë mjetet. Ndërso, realitetet dhe qëllimet kanë bejt qatua më të. Për shambu, udhëtimi, a u konë gjithmonë, pej që ka falë lënjire, te i sëtë, a kanë udhëtu njerëzit? Po, edhe përpara kanë udhëtu. Nëse këna shpik udhëtimin, jo, kanë ndryshu mjeti udhëtimit. Përpara njerëz kanë udhëtu me deve, në komë, në shketin, sot udhëtujme, mjeti ka ndryshuar. Po udhëtimi s'ka ndryshuar. Andaj, Islami e përmirëson qëllimin e udhëtimit, për çka udhëtohet. Jo mjetin atë. Jo mjetin atë. Pastaj, është një për shembull. A kanë kërkuar njerëz pasuri dhe përpara? A vetë sot ka biznesmen atë? Ja, gjithë njerëz kanë punuar kështu. Gjithë ka pasur pasur, njerëz ka gjithmonë ka pasur. Çka ka ndryshuar? Mjetet e të bërit biznes. Qëllimet e ka ndryshu, njëtë. Dikush ka klip pasoni, do më honë për mumbur, për kënari, me shtu, dikush për me investu, dikush për shpër... Qëtu, Islam me cëllim pjesë mirët, me qëllimet, dhe me disa mjetët që rizikojnë qëllimet. Për ndryshë në zimit nuk rizikojnë qëllimet, se ngujtë Islamet. Islam mirët me lakmin, me pangopsin, nuk mirët me valuta. Shamë, haram është me punu me euro, ban me dolarë. Këto e në detalët të smirë Islami këto punë, me qka ti bënë. Ti mush edhe me, edhe nështë me parët e pejgamberit, alësëm, me i gjithë dikun, e me tu me dhunë, prapa ja nuk të bënë halal dhe s'bënë haram. A kuptan, mjetë është e ato. Përndajte, vëzër, këto të të përmendra, që i ka pranë pejgamberit në këta ditë, jënë gjithë më në probleme aktuale. Bile, shumë më aktuali në qëto të satë, se në kumë kër i ka thunë pejgamberit s.a.s. Apo? Kur kam pas njerë ma shumë problem me brenga e mërzisë sot? Në dvakës të vonë kështu brenga më. Letë një dvakët. Kush e manë me më prëmë para luftës e ma herë që u konë. Njerë kam pas dhe brenga, ma jo edhe si qëtoj qëta ashtëm. Nëse e matën për shambull, qëka i brengos njerëzit, për shambull e ardhëmja, tyrat materiale, e të tjera, është dash me konë shumë ma cërësumë, dhe mas shumë me pas depresion, para lufte, se mas lufte. Dhe ne keni të kondur të kamë. Ti mërat beduinin atje në shketin atje, a qatë në qa stresa e allonë. Depresioni. Në hadith ka për depresion lutja. Dhe hanë, kjo lutje ma shumë është për këtë kohë se për atë kohë. Për. Ma shumë mund tjetë mrekulli e pejgambet asam që ka paralimun për kohë ratë saktume, se që i kam su shok të kohë se tje. Për. A ne që kjo është islamu dhe nërë? Nuk kam rëndësi, sikur se kur flet për fe moderne ose jo moderne, bashkore ose jo bashkore. Nëse standardi i modernës është aspekti kalendarik, Islami është i hershëm, i lashtë, s'ka dhe me këtë ku, sahi, se s'ka në këtë ku për gëmë e sotë.
Po nëse matët modernë me kalendarë të. E po nëse matët diçka a është aktuale, a është e kësoj kohë, me ofertën që i bën njerëzimit për probleme që i ka, atër s'ka ma bashkohër dhe istamet. Ma dje, sot në lëzër, me qka matët sot koha moderne? Kur dhe me ka dhuzur për shambull, koha që në jetu, me qka matën këtë punë? Me zhvillim teknologjik, koha moderne, koha e komunikimit, koha e levizis së shpejt, koha aeroplanave, koha internetit, e matim me qka e matim? E matim me këto mjete, të cilat, aja kanë zhjith njërë problemet, apo e kanë shtu problemet? Disa problemi i kanë zhjith, por e kanë shkaktu problemet të mëdhaja. Si në basë këti koncepti të përcaktimi qka është aktuale, këto i binë me qenë me një aspekt bashkohore, me një aspekt shumë antike. Nën, probleme që i kanë sjellë, jënë të lashta. Qitë problem që i ka sjellë devja beduinit atje, qatë problem për të sjellë kjerit të sot apo? I njëti problem është, apo? Në kuptim të funksionitetit, e rujtjes, e arritjes, e kështu më radhë. Adhe nuk matët qështje aktuale, bashkohore, apo me pamje, me duke, me kalendar, me sahat. Po matët me lehtësimin e jetës, me ofrimin e zgjidhjeve adekuate për me jetu ma letë. E për që shtët, nuk i konkurrojnë Islamit kur shkafe heqatë. Absolutisht ashtu. Gjithmonë. Një pi argumente për këtë, që ki hadith, apo. Mere qëtë të tëtë edhe këqyri, cilat nga qëtë të tëtë nuk ka sëtë. Po kur ma më bërë si nga konë se sëtë haplavëtën? Burqi. Kënë të këqyri më bërë që është haplavëtën? Burqi. Kur njeri ma i në poshtë në sukonë haplavëtën? Ma kopras nuk u konë, ma frikacak nuk u konë, ma i brengosë s'ka qenë, ma i mërëtën s'ka qenë, e kështë më rabë. Dhe kjo adi thash është një vazhën e argumenteve të shumë të atë, qindë e mirë argumente që ftasin se Islami është për çdo kohë dhe për çdo vend. Dobija e gjashtë që të më prëndë të në dhe është se nuk ka jetë. Këtë hadith jam e kuptu se Islami nuk ka ardhë me bo jetën utopike. Në nësë kështë dikush të atë, si të falësh e qyshë për falënje edhe për mërzitën jam. E dikush kërë të pritë që shtët e lënë fejnë. A ka thonë Islami se si të falëni, jo, harranë e mu mërzitën jam. Harranë e mu të utën. Ja, s'ka thonë atë. Ja. Kur pejgamberi sa lutet, o Allah, më mbroj nga brenga e mërzia. Nuk lutet për diçka imagjinare, që s'ekziston. Lutet për diçka që ekziston, kjo është pjesë e jetës tonë. Na prekemi, neve kemi ndodhur. Mirë po, nën teatër të ndodhur, nën teatër nuk na lejon që këto me udhëheq jetën tonë atë. Që kjo është mesatarja e Islamit. I pranon si realitet, por i menaxhon për më vut nën kontroll. Ndërsa tjerët ose tentojnë me i zhduk komplet. Me bojë gjenet në tukë, e kjo zbonë të këtu, ose e pranojnë dhe dështojnë dhe më poshtën kashi brengës dhe depresion dhe stresit. Bje e të. Ska të. Shumë ka levizë ideologi, pesimiste, sataniste, të lejshme. Kjeralisht, që shte e perceptojnë jetën, të zezë. Nështë e Islami që ka, në mësën realitet mesatarë. Ka brenga, ka të lashe, ka dhimbje, mirë po, nuk duhet me leju që këto me ja vendosë qmimin jetës. Monen me në këto mirë. Diso njerëz, qmimin jetës e kanë të ndërlidhur me problemet. Problemet, do më nëse janë, e shdërësvejtë. Nëse së janë, e ngridi qmimin jetës. Nuk këtë e muslimoni. Muslimoni se ka qmimin jetës të ndërlidhur me sprovat. Por e ka qmimin jetës të ndërlidhur me shpërblimin për të kalimin e sprovat. Dallon shumë. A ne dikush për shemë dhe ki po. Kur s'ka një problem të theksum, do njëja dhe të më knaqë, kjo e rësat mirë ato. Me më më sëpravu, e ndronë fjallorin, dhe. So me e të mërdun këtë do njëja, njerë veç me dekë, ma mirë. Kushe e ka ndryshu fjallorin? Sëpravu, e Islamit manë mësatarë, i pra këto të ndodhin, mësu habet, mësu befasa. Mirë, po mësausin me në gjithësimi të kalu, kjo është të mrekullushme. Të mësën me jetu, ta mësën altet njetës, mësë me jetu në zhgënim dhe në pesimizm, por edhe jo në ondra në imaginata. Se kjo është dikon tjetër, ju këto amë. Dëbija 7 është në vëzër, ndërlidhë me këtë 6. Kur të lezojnë për të probleme,
thush subhanallah, edhe pejgamberi është lutur për mërzia për këto. E shenjë që realisht kjo dunja është çështë apo e përzime apo. E kur është dunja e përzime, jo në kuptim të zhgënimit, jo, se për zhgënim e kalum pikën e kalume. Në po në këtë aspekt ky hadith ta kujton shtëpinë reale ku duhet të shkojmë, ose abet xheneti apo. S'ka frik, s'ka breng, s'ka mërzi, s'ka bërç, kujtë mi marë bërç atje, s'ki lezëm, apo s'ka më poshtje, s'ka kur gjoftëm. Pra e të ndëzër, gjennetin e kena imaginar, apo e kena realitet? Ne e kena imaginar. Qysh e të në me gjennet? Me imaginata, jo, jo. Ajo është realitet. Sahabët e kam pas aqë afer, si kur thot Enes ibn Adr, erën pjani e burë, erën pjani e burë. Ata e kanë jetu, apëton, gjenetin. Përndaj, sa është gjeneti prezent në jetën tonë? Sa është? Sa mendojnë për te? Cëllë është nivelli përmallimit për gjenet? Sa është interesim jonë me njovë gjenetin? Rrugën e gjenetit? Udhëtarët e gjenetit? E kështë më rafën. Jonë kuptim imaginarë dhe ikën nga realitetin, jo, jo. Po realiteti me te kalu me gjenet, dalon. Dikosh ik, nëse ik me gjenet nga realiteti, s'mush me kuptua zinës realitetin. Nga se përmes realitetit, fitohet gjenetit. Që kjo realitet, me sprovat e ti që i ka, mirësi që i ka, që kjo të më nëzën me shku në gjenet. Kjo është koridori gjenetit. Mirë po, të nëzërë, na kënë evo shumë ma tep me inkuadru. Ambëlsirë në gjenetit, në idhësinë dunjosë. E kur të kombinuan, është shije me këndshme jetës, se pa gjeneta, se pa gjeneta. Ti parano për shambull të djetarët të hershëm të selefi, ka nërë disa fjallë shumë interesante, për shambull a i thotë, nëse ndahet vdekja nga mendja ime për pak qaste, unë humbi 1000 vjetë investim, apëton. Në shumë keqbi, apëton. Duhet vazhdimisht me qenë i monitoruar nga vdekja. Jo në kuptim të zhgënimit, në kuptim të lëvizjes. Sa e që din që ka me dek, s'ka vak me flajt. Apo, ki me dek, grahi, s'ka vak për të... Vdekja, a i thot, nëse nuk kem imbikëqyrur nga vdekja, për pak qasta, rënohem. E qëka këndon kjo për gjenetin e Allah, nëse deka që është eldh se eldh, eftaft se eftaft, i a kanë req jetën, e që e kanë rishin në gjenetja ti më rëllatë, subhanallah. Për ta ata në kënd lumë, të në kënd zumë, me qëke që e kanë pasë, pëse? Nga sajnë këtë dunja të rëllatë, e kalim gjenet në fëmë. Këtë dunja. Përndaj, inkuadrimi i gjenetit e shumë interesant. E aj që ne kujton, bëjeg i mirë dhe ndihmon inkuadrimi në gjenetit, njëtën tonë është, që këja ditë, thëmë. Dëbije e tetë të rëllatë e para fundit, është tjetër nësishme, si. Kur njëri gjdo komend, gjdo kuptim njët një kësoj bote, do të tëtë e bën varësisht nga këndi ti, apo, që të i thojnë kënd vështrimi. Nësi e tim këtë kënd këto, tim këtë kënd këto, a kime pa njët, si kuraj që është në atë kënd në atë janë? Ja, s'kime pa, nga se, kënd këtë kënd, këmi pa do njerëz, apo, mirë po, që janë nështë në qoshtë në tje, e që ajnë nga i këndë që shikon këtu s'kom i pata, po kom i pata i shka që kështë i shatë. Në sprovat e dunjas, problemet e dunjas, shumica e njerëzve, dhe më thonë, e huqin këndin, kur dojmë i thretu sprovat dhe të lashtë. Pse? I shikojnë nga këndi i caktimit Allah Gjellewala. Dhe këtë caktimi Allah Gjellewala, shpesh herë bëhet, fatkeqësisht në mungesë të dijes dhe bindjes, bëhet pa vret njëri, fajtor problemet e ti jepte. Dhe një dal nga dal, përshkak se këndi është i keqë, shikot do të shkaktari problemet, ku se ka caktu këtë, dhe dal nga dal, duke mos e të rusit duhet, filloj me mendu keqë për lanë të barë këtër. E pse mu, e pse bashkë i tash, e pse bashkë i kash, e kështë më rapë. Kjo a di, thëtë, ndroje këndvështrimin atëm, apo? Mos shika kush i ka shkaktu,
por shiko kush i hek. Apo, andaj se një për shembull këndin e sprovave e shikon në aspekt të caktimit në kuptim të përgjithshëm, po se nuk ndodh asgjë pa lënë Allahu xhallahu ala. Mirë po. Shikon tek Allahu xhallahu ala se ai është që i hek, jo ai është që i ka vendos. Shumë malet e komet e kaluafën. Ndërso nëse duhet me gjithë kush i ka vendos, janis me vetë vetën e ti, e kur të krynë vetë vetën, del dikon tjetër, shumë malet e kaluafën së provatën. Në këtu për shemëll, Allah Gjellewala është shërusi i problemit. Ndërso problemet jenë pjesë e jetës tonë. Pra ndaj shika, dalon kur Allah Gjellewala e ki, ndimtar dhe për kras, dhe kur për shemëll Allah Gjellewala është caktu se s'ki që ka me botë jepëtën. Dalon këndvërtrimi shumë altën. Ndroje këndin ishe punë madryshe. Ndroje këndvështrimin, shumë ma mirë ishe punët ato. Andaj, njerëzit nuk shikojnë që Allah Gjellewala me jazje problemin. Po, kalojnë ku duke vajtu e pëse ndodhi. Aja vëllo ka marë fund. A është, a ka ndodhë, ka marë fund e punë. Nëse duhet me rishiku shkaku në problemet, vetën shikojnë. Pëse ndodhi, që ka ndodhi. Ndërso, në raport me Allah Gjellewala, miru me dërzimin të kaj, lidhme të qajme, vetë ndihmu. Pra ne shikon këta ditë, o Zotë më mbrojnë nga mërzia. Kush e ka caktu këtë mërzi? Allahu Gjellewala. Mirë po, onë smina kush e ka bo. Se e kom të i kalume me dherës në kalume. Apo, Allahu që ka ka zotosht i drejtë? Andaj kjo tim për mu është e kryme. Mu tash që ka më interesore për këmë Allahu Gjellewala është, aje me ma hjekët. Nga se aje ka silë, po aje ka silë me drejtsin e tjepë. Dhe kjo port për mu është e mbyllur. Tash, aja port që duhet mu hapë është, porta e lidhjes me Allahun xhallahu dhe mendimit të mirë se ti Allah ke mundësi me hjekap. Prandaj të vëzhgjer, jo vetë që do, por shpesh edhe vallahi zgjidhja shumë problemet tona është vetëm me ndryk këndin. Kush më tepër? Vetë ndryk këndin, mos shurp piktuit, po kush piktuit? Ah, po ç'është po. Ishte po ndryshëm. E ke pa ka ku vjen në ilem i caktum me ngumë një version të merran. Një version tjetër, e ç'është po? Po ç'është është apo? Keni një ujë për më shumë se një version. Ma shumë se një këndë, një vishë një këndë, në shumë një këndët, e shëbote pak më mirë ato, e shëbote pak më mirë ato. A e për në përshamë nëse është një muri qarë, muri mu qakështu, edhe dritarja. Dhe një njëri e shëtë dunjohën jashtë, dikush nga dritarja, e dikush nga qarja. Ajë që e shëtë nga qarja, i do këtë dunjohën e qarë, ju pëse është e qarë jashtë, po këndërtimi ti është qarja. A e shëtë dunjon. Ai që është nga dritarja, është më bukur, është më mirë atë. Andaj mos shikon nga qarjet, nga plasaritet apo, mos shikon nga dritarja, është bukurit pak më ndryshe, është bota pak më mirë atë. Ndryshoje këndin, ndryshoje kuptimin, ndryshoje qasjen. Ndryshon jeta jote për të mirë atë. Dhe e fundit vëllazër që duam të përmbyllim me të është se në këtë hadith e vërtetë që janë përmend tet probleme ato. A janë përmend për shembull në gjitho problem që përmenë këtë hadith mund tjetë nga nivelli majot dhe nivell bëgjit ma, mërzia, brenga, a është nivell? Brenga mund tjetë një brenga thjesht, mund tjetë brenga shumë modhe. Borqë mund tjetë 1 euro, 2 euro, 100 euro, 1 milion, 10 milion, borqë është e, këtë ju kam një borqë. Në këtë hadith janë përmenë problemet e përgjithshme. Kujdo që ndunjo kërkan për ti, për njerëzve, me të largu njërë nga këto probleme, varet nga nivir dhe sasija probleme të. Bërshamë i thonë një kujtë, brenga e caktu me përshambull në tarmen që këmë ndodhë, i thonë, ato, këto sënë të e kërkush Allah, a në po këmëtan, për në dikush e ka brengë vdekin, a më është me më garantu që zdes, se bëllë pa të këtëm, ja, ato, a po, me thonë dikush e ka më bërqë, thotë, po, apo më në më po, një maj, sa i ki, me herë, po, normal është. Vëllaj, kam bërsh, një qënë mjerë, jo, vëllallah, vetë me shpije, me kezë, bëjmë qaqë, a bërën, për shambull, nëse se njëri, nëse këtu në hadith, nuk kanë negociata për sa, apo, kuptan, o Allah, lërgo më brengën, e vogële, madhe, mesme, me madhe, sënë, me, qëka do koftë, se ne dim se të Allah, s'ka e madhe, s'ka e vogële, qëfar do borë që ki, qëfar do gale që ki, apo, prandaj troket në derën aty që nuk duhet sa edhe për kur po duhet apo. Apo. Leja të dyrë të vesin sa, e qysh, e çka. Leja të dyrë tjera.
sa të në dyrin që zakonisht i gjenë të mbyllura, troket në dera të që nuk të vetë sa, as nuk të vetë kur, as nuk të vetë për sa du të me t'i bo, ta i sëmë të pyjtje më rëndësia, ta e është më rëndësi zemra jote, ta e është më rëndësi sinceriteti, e ki për një me që po të unë me t'ni mua se ki për një me, që kjo të Allah më rëndësia, nga se nëse Allah e vrenë që për e lutë me eksperiment, të përvej se u që ta lutë të Zotit të këshyri, nuk të pranën kështu. Allah nuk dhe me bo me të eksperimente. Nuk dhe me pravu Zotit, Allah nuk pravuat, si kur se kemi thënë. Drejtëju sinqeresht, nga saj nuk dhe vetas, apo brenga qëfara është, atë mërzia së është, asa është borqi, sa të dështë të është, sa të që të është, sa të që tjenë. Si kur se ka thënë njëri meqëm, e ka kapin një brengë dhe mërzi shumë e madhe, e ka thënë, o brengë, për mu je shumë e madhe dhe pa e te kalushme, për mu. Mi për e kom një Zot që kërshi këti problemi është maj malë se t'japto. Dhe kjo problem me Allahun bëhet i vogël. Andaj të ndërëzër, pa Allahun gjithë qka është e fështirë, me Allahun gjithë qka është e letë, pa Allahun gjithë qka është e pamundshme, me Allahun gjithë qka është e mundshme. Apo? Pa Allahun si më kërkush heqë, me Allahun kena vjertë madhe. Andaj bëhu me te dhe s'ka problem që sfidan. Nuk ka brengë që gjynëzën, nëse vuash më Allah në të bare këtë Allah. E këtë kënari, dhe këtë vetëbesim, dhe këtë, do thotë, ofert, nuk të apë, asë kush posë Allah në të bare këtë Allah. Në kjo adith, edhe kuptimit e tjera, por kjo e fundit, në e rikëthen për sëri, do thotë, vëmeni ka Allah Gjellewala dhe lidhni me te, dhe kujdesin për raport me të nga se, këto të lasha që janë pjesë jetës, nuk në jek askush pas Allah të bareke o të alafën. Andaj këtu e nën kuptime që i përmana, që kanë bëjmë me hadith në përgjithsi, në tërsi, kuptime hyrë se të rëndësishme në këtë hadith. E pasani dhe të mundohme, inshallah, që nga javashme, me hyrë në detajzim në kuptime të këtë hadithi, që ka shumë që ka më thonë këtu, Allah në ndihmojë dhe Allah në dharë sukses. Personë dhe me kaqë për të fonë zotë i ndërojë dhe ishtë për lefët. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.